Një aksident me pasoj tre të plagosur është shënuar këtë mëngjes në aksin rrugor Lerë-Shkodër tek kryqëzimi i Gjadrit. Një motor i cili po dilte nga rruga dytësore për në superstradë i ka prerë rrugën një tjetër motori i cili po lëvizte në drejtim të Lezhës dhe drejtoi nga një shtetas kroat. Si pasoj aksidentit kanë mbetur të plagosur burrë grua të cilët po dilnin nga rruga dytësore. Gruaja duket se ka marrë më tepër dëmtime ndërsa ndodhet në spitalin rajonal duke marrë edhe ndihmën mjekësore. Shtetasi kroat ka marrë dëmtime më të lehta pasi ka patur edhe kaskën mbrojtëse të vendosur. Të tre janë transportuar për në spitalin e Lezhës. Shkak për këtë aksident mendohet të jetë dalja në superstrat pa kontrolluar rrugën, duke bërë që t'i presë rrugën shtetasit kroat. Policia ndodhet në vendngjarje dhe po heton shkaqet e këtij aksidenti.